Ligji për shtetësinë, në fakt, u nisi një ide për të qenë një ndryshim i ligjit ekzistues, por duke parë të gjitha problematikat apo shqetësimet ndër vite si të shtetasve shqiptar edhe shtetasve të huaj, ne menduam që të krijonim një ligj të ri. Në fakt, nuk është një ligj që përputhet me aki komunitar, është një ligj që i përket legjislacionit të brendshëm të Shqipërisë në përputhje me kushtetutën dhe me gjitha konventat në cilat Shqipëria është palë dhe ka ratifikuar. Ka disa rrisi në fakt shumë interesante në krahasim me ligjin e vjetër për shtetësinë, e para për shkak se kemi futur si një nga mënyrat e fitimit të shtetësisë atë nëpërmjet origjinës, dhe sigurisht nëpërmjet lindjes në territorin e shtetit shqiptar. Me origjinë, në përkufizimin që ne kemi dhënë në ligj, lidhet me sigurisht lidhjen ndërmjet të paralindurit dhe personit pra që do të fitoj shtetësinë deri në shkallë të tretë, por gjithmonë në rastet kur i paralinduri vërtetohet që ka shtetësinë shqiptare. Nërsa për sa i përket edhe konceptit të ri që kemi futur në ligj, i cili lidhet, pra nëse origjina lidhet me parimin e njohur të jus sanguinis, ne kemi futur edhe konceptin e njohur të jus solis, pra të lidhjes me territorin. Ky është një risi, do të thoja unë, në këtë ligj. Të gjitha ata fëmijë të cilët lindin apo janë të gjetur në territorin e Republikës Shqipërisë, por me prindër të cilët nuk njihen apo nuk kanë shtetësi, do të fitojnë shtetësinë shqiptare. Pra kemi futur, do thoja parimin jo të plot, ndoshta të jus solit, siç e kanë Shtetet Bashkuara të Amerikës, por një parim të pjesëshëm. Janë lehtësuar procedurat për regjistrimin e fëmijëve shqiptar. Fëmijëve shqiptar, them patjetër fëmijë shqiptar të lindur nga prindër shqiptar, të cilët jetojnë jashtë territorit të Republikës Shqipërisë. Një veçantë tjetër do thoja unë, në interes të sigurisë kombëtare, kemi futur pra si një rast të humbjes së shtetësisë, jo vetëm rastin kur shtetasi heq dorë me kërkesë pra vullnetarisht nga shtetësia shqiptare, por dhe në ato raste kur ati i hiqet pra edhe pa kërkesë. Sigurisht kjo lidhet në ato raste kur vërtetohet dhe ka sigurisht nga agjencitë lizbatuese shqiptare të dhëna që personi për krah apo shpjes e veprimtarive kriminale apo terroriste, dhe në këtë rast sigurisht me propozim të ministrit të përgjegjës bëhet gjithë dokumentacioni pa kërkesë të personit dhe aty hiqet shtetësia.